Përshëndetje për këtë përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në vetën e radhësinë këtu prapë me dardhin e sot për seri me një video tjetër, me një video shumë të bukur, shumë interesante. Gjë që është pjesa e tretë e kësaj loje që po e bën pjesë, dy pjesët e para ai keni pëlqyer shumë, kështu që kemi vendosur të bëjmë edhe videon e tretë. Unë këtina nuk ja preka, po më duket as nuk i bëna kujdes, po ky më një herë bën. Ne shpas mund si më amor veç për një gjysmë. Për një gjysore që t'kali edhe obi masarena për shkak se e kom një punë shumë të modhe. Jo diri që kjo lojë shumë interesant dhe në këtë lojë mundi me bëhet gjithë shka. Mund është me dek, mund gjalla pet, këtu sene nuk du t'mi bëhet një jetë në rali. Dhe më thonë këtë sene bëhet vetëm në lojna. Këtëllë me shqyre, nëse dëni me po një sen, qërë, zdia moj, tu t'na m'kap. Hajt pjafos, ishtë pjafos një bok, qërë. I shkollës, qërë, nuk është profesori, po është korrilja, sigurimja. Edhe kë, si hypin kalli, me njëherë, ta proje dhe njëherë, nërë. Po tutet, what the fuck. E, jo ka tutet ta? Okej, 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 pse mërë si po hypin kalli, nuk o kam pjenë mas. Si po hypin kalli. A di që a i shkollë me Amira. Me Amira smirës i shkollë këtu me kopë. Me kalli me mujt një me afut këty në shkelma, po nuk është ka bënë, po qëllimi sët jemi, dhe më thonë është mas parti kemi shti pullat në shkollë. Qësh kemi shti pullat në shkollë? Mas parti na du të me shku të pullat, nuk i kemi larkë pullat për këtu, qërho me kalli na mujtë të rrë krej, qërho jo dhe bile mujtë vësht lajfa edhe stila. Më dokë që është pull që kjo, fillimisht i kemi dhe pullat shtu që. Nuk di që do të me bëllë sakve që di që ndë pulla, shtu që? Kjo është e dirën. Pasha zotën po. Që i pulla, që i pulla, që i pulla, dhe që. Krejt të pulla, po më doket kanë me i mrena në shkollë. Nalo? A dhe ti një kim njështë të pulla? E ka një ka dojnë me një kërë kim ka e ti, veç këshurë. Pa s'kom pa që shtu lajt të pullave që shtu me një vimë, shtu mërë vizore për shkaj kanë. Po ka po dojnë me shku, nuk im ka e di. Masëm tuj që po dojnë me shku të drejtori i shkollës. Njona hini mena, që pullat! What? Shregullime shkollë, shregullime! Pullat jo ty hongrë në dzonca, që. Aaaa, që të e boni, shak shkjo pull. Ej, bro, këtë budalli do do në pasha në zët. I do më thoni, kom shti pullat në shkoll. Për mi hongën njës. Gat jenë me kapët dhe drejtorin. Nuk e drejtorin për sigurimi që kam përzijet. Që më shfa pullin shumë rëzekshme të koka. Qyja për malëshën e pare tja kapi shpet. Pasha, zëtë që e dita. Këtë që të pare neve në vim për me blet dinamita, për me blet sene. Oho, pare. Okej, mdo këtë mui me blet dhe moska dhe sene për këtë njen. Qa ka të devaj dhe ku vesu. Që është dive dhe skull bës. Po mdo këtë duhet me kap autobusin e shkollës më zgabofsha. Edhe me gjujt në ljum. A më ne kemë për qëllim e bo një sen tjetë është ashti që kom e bo fil është ashti. Që me kry, shi. Shtoj, qërë. Ne kemë që të bager. Ne kemë që të bager. Ku me që të bager, në ljum. A më bërë e sen tjetër? Jo. Me që të bagerë, që jam i më shkel kallin? Jo. Okej. Qërë. Qërë, që i bëj njerës te, veqërë. A më pësë për qesin pare. Qërë. I kom zvuglu njerës, i kom po krejt vogël. Besa mdoket mërë zvuglu dhe vetën. Amo... Ku jem paret mëre? Jem ka du me këshyra unë e mytë një pull, nëre? E, s'por dha pullin, jam fajta bilen. Jo, e vet një pulla që s'po deka. Pse nuk ka dek pulla, o kam interesën. Qërë e këto për shemën? Që shkaj bëjën e kësajna? Qërë? Jo kësajna? Po komplet që tu që e, në veqë. Kalli! Au! Fretën pak, fretën pak. Hajde. Kejtë shkollën du me bo të vogën. Më duhet me bo, amo qysh me kalume ka pjesa anena. Në dhe?
që të smoj. Edhe mas ani duhet më ardhë në mur busin e shkollës edhe duhet me gjyët i ljumë. O pse, naj? Pse më nuk im ka, pse nuk im ka fitoj asë një pare? Që kjo Samus mjë rajt, vol pa lidhjo kam duket. Pulla, me forë si bagjeri. A ka logik që kjo djema? Jo, që, që? Shra zote, marzë njëri bagjerin për pak. Nga që ja mujme shti, a mujme zvuglu vete njerës i shpejt, në lë? O, Allah! A më i më qumër mo? Pse, mërë e vlo, që kjo t'jo kalëzaj dhe këtë seni në ri që e kom ble, e kom gjenë, e kom fitu, edhe që kjo përmdo këtë shkoj që kjo, nële? Më s'pëdes edhe vetë, prit. Papa. Që kjo është busja? A më e a... Në, ku në të dhe lejkë? Do më thonë, dive, nuk im ka e di që ka e vjenë. Ha! Misioni u kryin. Ej, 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 qumëre? Ndekje përdo këtë kënjë... Ej! Avdo! Avdush! Garantë më ka dekjë djali se nuk u bëj kemo më uqu, heq! Okej, pullat e kemë shti, kamionin e kemur, autobusin e kësojna e kemi... Qune, uj, që nga ka me tjetër është marrë të këta, këta nga ka zojnë të ashtë që kemi me bo. Throw a nerd in the pool. Nerd? Nerd? Qka i vjen nerd? Nerd nuk këtë... Mësë është me ka farë budalë mëre? Nerd! Mune të me konë... Që dita... Qërë ku të koka dhe kjo nerdi? Hajde, na kemi me kapë qëto? O, shi sa keq! Kjo pi bjenë si kur bulizëm. Që tona duhet me kapë qërë? Mas porti përces bëks? Qërë mëre... Qërë, qërë, përsen, tenë që shtë? Gjena, qërë. Ten gjena, a, që kësaj malë. Ten gjena, se zakonisht, për qësh, qësh, mëj me kapu në këto. Së mëj asë me kapu, hej. Qësh me të kapu, a kom pyrë. Ua, kom pyrë. Eh, unë e di qësh me kapu të, qërë. Cak. Raketën dorë. Qërë, në, qësh. Tartë të kapu se qësh e kapu. Edhe. Ua! Kapi përveshi! Kush kështë kështë më kapi përveshi? Kush kështë kështë më kapi përveshi? Vesh pak, vesh pak. Jaaa, s'tja kam shu që atina. Kush kështë kështë më kapi përveshi, jam kap mo. Nal. Mu më kapi për... Mos kështë... Ej, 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 nash, ej, nash! Wow, ej, nash, bro, what the fuck? Përveshi, you've been punished. Nuk ku? Ku më është qoj? Ku më është qoj që më kofi përveshi? Aha. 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 A pua? O pa e vrosë të kom njonë. Kumet. Kumet, di që kam interesojnë që ashtu është, është, di shqipër që ashtu është. Ku ashtu është, uff, o gjështë që... Kërdi? E da, to dhe vjetët. Që është me e mytë ashtë i këjtë në rritëm. Aaaaaa, ku ku që është me mytë, që është me mytë, që është me mytë. Oh, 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 zërë. O kam vjen mas, o kam vjen mas, o what the fuck? Kuku saj shpejt! A mu i mja fut mre kësi?
Shto, ja po shkep jafos. Ej, a mos më harxhitën qëtu, mëre? Yes, yes! Ma në fund dhe myta. Ah, ka të si mordi, nuk ka të si mordi. Viste shto, 306 dolari kemi bo. Kogja do pare po dhe kemi këtë tipin shumë. Shumë kesh i kemi. Shumë kesh i kemi. Mos o kam duke, o kam njek dikush. Po pasha zotër, o kam njek dikush. O kam njek i ngratë, që po do një mërju? Mos i ka do një mi u kolë. Pre tash, mi shka mu i mi kolë? Me qëto? Shë. What? No! Nice! Qa e ka dojnë mërë këtu? Qa po dojnë mërë, hej! Jik mërë, ej, mësion! Profesoresha! Jut! Ujtë, tapova! Aop, okej, hajde. Ose e furtë të kështë kjo arme se pas këm dit. Shushu i budalita, shi. Por re mërë që aty në tokë, se e ka do me de... Uaj, e ka do... Deki. Nuk kam që kam i bo, pasha allojnë. Nuk kam që kam i bo. E kom vendohë se gjësë që është më duhet me kryu dhe qëtë misionin. Jo shumë kam pëlqen loja, interesant shumë loja. Vesh edhe me ditë anglishtin ma mi e shkon. Allo, ma super. Qërë. Që kjo është nerdi. Nërë? Që kjo është nerdi, shë allo pëmë bënë me kopë. Shui? E kopa! Yes! Që kjo është nerdi. Edhe që to, ej, mduke tuk e dija e mura misionin. Po, e mura misionin. Po, që shu ka lezë misionin, nuk im ke e dihesh. A ke me gjujt një qësi në uj, a me gjujt në liqena t'je kretë nuk e di. Mas part i përgjujmë qëtu, mas i nuk e kem lërgë. Edhe tani këshu i me gjujt pak ma lërgë nëse nëjse nërgë. Po, që shu mërej! Mos e mek. Hajde zemër, hajde. What? Ishola nuk dek i pashalojnë. Shui? Më falë rosh, po duna me t'kop. Dali? S'po bën? Jo, s'to ko kon me gjujt qëtu. Po mdoke t'ko dasht me gjujt në... Ej, mës pa ka njep një denim për këtë arsye, nështë ta s'po... Shajzen, po mdo këtë adim se nuk funksionaj, se nuk e kumur misionin këtu maheret. Se ma qiti këtë që gjetën në stop. Normal ku ta qetë këtë që gjetën në stop kështë të posht, i bjen që nuk i mor mision. Nalë? Thru nërd. Qëta shtim do këtë është qëka në regull. Më thonë për me kapë një nërdë shumë e leti që shodha nuk ullet. Që? Pull. Uuu, pull pas ka thonë. O kam njek drejtori. O kam njek sigurimi që mu ka te kjo drejtori. O se më kënë zonën tëtë. Që ma kalli në halak të su kalli vret kalli hishtë ta hunkësha zemrën. Hajde. Që. Gjizi, misioni u kry me sukses. Go to see the guys. Okej, amo, që a ka donke? Që. Uip, dead mëre? Su kam më me dojnë pash? Që ku më kapi për veshri? Thejo i nuk! Okej, po shkëm për këshu me dhe misioni në rras, ku besoj që ka me kone dhe misioni i fundit, amo nuk besoj që kemi me kryu këtë mision, po vesh po du me këshu misionin edhe GG. Dhe më thonë, win a fight against... Okej, po thot, ko me luftu kunder një atletit. Ku me gjithu në atë atlet? Opa... Njini më bëth. Mdoket, mduhet me shku të naj fushë... E di një fushë qëtu që është, me nuk e dija është bashkë që aty për me dëftu. Në më thonë e këmë shkatru shkollën këtja, këmë kajtë në veqin i të e po. Që kjo me siguri, që tu sigurisht jënë këtë atleta. A më këtë atleti, në në? Hajde, më së punit me konë qëky. O kam rrë ka erë. Këto du... Që. Wow, vesh pak se unë e kom këtë që gjithën teme. E kom që gjithën e zemrës. Nalë, unë kry. Edhe njëm nashtë akom një ahi. Sigurisht që kjo është atleti.
Bravo, do më thonë, jemi të kry misionat shumë mirë dhe pëmdoket, edhe këtë misionat shumë interesant, edhe pëmdoket një plusi mirë është të pedim gjuhën, anglishtën, pedim uj, për pas që ma heret nuk ditëm qa me bo me qatë autobusin, nuk ditëm laku me qu. Që tash të përshkujmë edhe njerë, për këshim qa me në thëtë misioni për video në radhës, opa, më fali. Misioni burn me the Teacher's House. Okej. Po më thoket, o kam thot që duhet me shku të shpia e mësusit edhe mi adjek do kopje të matematikës. Diska që ashtu më thot, po gjithë sësi shpesoj që jeni knoqën e për veti, u knoqë ato lutë këtë lojë, më sarën me bo like, subscribe edhe dojme po kismet me video në rrota së deri atër nga unë e darë dhe e keni një pisa. Ciao, ciao.